punojmë çdo ditë që të jemi gati në çdo ndeshje, normale që jemi gati. Pastaj fusha i tregon gjitha. Në javën e kaluar që kishim një intensitet se brenda 9 ditëve ose 8 ditëve lutëm 3 ndeshje. Tani është një mikrocikl tjetër. Imi që ai intensiteti i ndeshjeve nuk është i njëjti, është çdo javë. Gjendet mirë përveç 2 mungesave që kemi. Kurse gjendja e komplete e gjithë lojtarëve të tjerë është mjaftofshëm e mirë dhe themi që do bëjmë një lojë dinjitoze, do tregojmë vlerat dhe do mundohemi që dalim si fitues nga kjo ndeshje. Çnojmë një gol më shumë se sa skuadra kundërshtare, fitojmë ndeshjen. Normale që mund të presim me mundësitë, aftësitë dhe si skuadra po interpreton fush, janë disa gjëra akoma për të rregulluar, gjithmonë ka vend për më mirë, por duhet të jemi të vetëdijshëm për vlerat tona, për mungesat që mund të kemi, për mangësitë që na ndodhin, të punojmë jashtëzakonisht çdo ditë, që të jemi më fortë dhe këtë mundohemi çdo ditë ta bëjmë, mundohemi që të analizojmë gjërat bashkë me stafin dhe me lojtarët. Por themi që jemi rrugën e dur, ndonjëherë ka pengesa të vogla, por që duhet të dalim duhet të marrim përgjegjësitë, sepse si në jetë, ashtu në futboll, kemi pengesa të ndryshme, por më e rëndësishme është që mos jemi vetë ne një nga pengesat. Kështu që lufta më e madhe është me vetveten. Dhe kur e fiton këtë luftë, them që atëherë do presim një debut më të fortë. Avantazhuar nuk e di, nuk mund ta themi. Si rënditje, secili ka marrë atë që ka merituar ose që ka punuar deri tani. Mund ta themi. Pastaj me kohën llogaritë bëhen në fund. Avantazhuar nuk mund ta marrim. Mund të quajmë terrenin ton, që luajmë një fushë me bar natyrale edhe në stadiumin ton. Kjo mund të jetë, por jo se jemi të avantazhuar. Është më e vështirë kur luajmë një ekip që kërkon pikët. Është një ekip me emër, që ka dhe respektin. Ndoshta edhe Partizani nuk meriton vendi që është, por koha do e tregoj. Llogaritë bëhen gjithmonë në fund.